Ant Kashibriya, Ant Kangevade, Ant Lutharie, Ant Kangevade, Ant Lutharie. Të nderuar shikues, ju përshëndesmi kudo që jeni dhe kudo që po na ndiqni. Kësaj radhe jeni me emisionin Vlera të Folklorit, por për dallim për emisionet e tjera, televizioni Darsma dhe emisioni ynë i kemi përkushtuar 28 nëntorit festës kombëtare, pra pavarësisë flamurit të Shqipërisë të asaj kohe, por edhe sot me decenje që e festojmë në mënyra të ndryshme do herë tash. Fal Zotit, fal gjakut dëshmorëve, fal njerëzve që kanë kontribu për luft, në erdi dita dhe kjo liri që të festojmë dhe të flasim shlirëshëm si dhe kje Tahir Drenica i ndjeri, qka pe don kjo po ful edhe kjo. Falënderit prej gjithve që kanë kontribu, falënderit në njërat ndryshme, në mërgat, në gjdo vend shqiptar ku ka. Me fillim po ja urojmë këtë fest, madhë shtore, gjithë kombis shqiptar, e gëzofshim, me përshëndit të tjera. Kemi rapsët, kanë shprej dëshiren, kemi Zotin e Odës në godancë të shtimës këtu, që ka shprej dëshiren në Odën e ti të jetë kjo fest madhështore me këta rapsët, me Zotri Ilazin, në bëjemnin Ilaz Ramadani, pra edhe rapsët me radhë që do të vinë tash, jënë kontarë këtyrat njashme, edhe do t'i prezentojmë kur të ju vje radhat për me kënue. Por, s'pare do t'a filloj me dyra pësadet veterant, edhe nga mosha edhe nga përvoja, Aziz dhe Riza Morinen, cilë do t'a këtoj dy kongë. Baca, Aziz, për jetimet e tua, edhe të mund të moshës tone, në atë ku, kur arki këtë dit, që shë festoj shumë, që shë prit shumë, e kom fjallin në ato sistemet e hershme. Po, zëtri Gjemajt Berisha, edhe ju të krajt burat, na jem qëtu nga 60 vjetë me përvoj. Me përvoj, unë e Rizaj. Jem edhe kushërim me zveti. Me të vërdet në atë kohë, malë kemi pas një kongë patriotike me përmen flamurin, me përmen Shqipnin, se nuk përthëm Shqipria, po që kemi thonë atër Shqipnin, e gjitha. Ta është falë zotit, edhe si minal atëherë, po që shë festojshëm qëtë dit? Mënyrat të nëzake, mënyrat më shefta. Të imshelë dritarët me perdet. Po, bile, ku kemi kënu në Riza që të kongë të Shqipnisë të në verhojgje se këto, u duke me kongë në eroj dikush për jashta, që më spovjet dikush e me dal një tjetër qaqë që kam posë. Strik u konë cenzura. Do më dhe shqiptarët e Kosovës, Malit Zi, Macedonijës, po i quj tash, po t'i liri dhe smalsijës modhe, e kanë prit këtë dit me përkushtim. Me përkushtim, qashtë. Por e kanë festue edhe e kanë përcjel njërat ndryshme, që shkanë mu gjithë shqiptarë. Pra edhe njerë uri me festa e 28 nëndorit. Recep Abazi, prej Medvegje në kjo arson të t'lutem për jetimet Medvegj, a do t'kjen mundësi t'a festoj këtë festë? Pasi që e dim ku është Medvegja dhe si është Medvegja, gjithë i kemë sytë anena, ka ju. Po, zotri Berisha, neve në mban shpresa që dikur do të arri kjo edhe tek ne, edhe pse fatkeqësisht në ditët e sotme, pikrisht nga vitin 1981, është ndaluar çdo fest kombëtare në Preshev, Medvegja dhe Bujanoc, sidomos në Medvegj, aty është presioni mëj madhë për shqiptare të asojane. Nga vitet 70-a, pas në gjarjeve të vitit 1968, populli shqiptare dhe në ato troje filloj pak të mirë të frym lirisht. Majlir. U lejua të përdore flamuri kombëtar, por kjo zgjati pak deri në vitin 1980 dhe sidomos pas në gjarjeve të lavdishme të Kosovës, në vitin 1981, neve në hiqet flamuri kombëtar, në ndaluat festimi i gjdo feste kombëtare, pra ndaj edhe sot asaj dite, andej është kështu. Preshevë dhe Bujanovci janë më të gjallë, sepse i kanë mundësit më të mëdha. Kanë edhe popullatë shqiptare, ma shumë. Kurse Medvegja për momente është në situatën më të vështirë, dhe festat kombëtare
ne i festojmë vetëm në shpirtin e shqiptarit, për ndryshe publikisht, do të kishin pasoja të randa si kur të tentonim të banim. Lutëm maniman, e kam taku një ditë një plak 95 vjeqar, 6 vjeqar i bojës Sjarinës. Bashkë këtë teme kemi pas një ditë, tha na me syt, me lëtë me syt gjithere për cilë me festën e 28 në ndurit. Në Gjilane kom për cilë, e kom taku rasishtë, ishte i vjetri, pa. Si e pa temin? Ahmet Salihu, ajo është nga Tupala, është nga një familje adhëtare e njohur Salihu. Bravo. Baba i ti, Sherifi, ka qenë sekretar i Salih Fezës, kura i ishte kryetar në Hëgosht. Bravo, të lumët. Dhe të paska fol nga shpirti. Nga shpirti, nga qenë, shpirti. Ashtu ka qenë edhe, ashtu edhe është. Por dhe të shpresojmë që të gjitha gjërat ndryshojnë jetë, pra ndaj edhe kjo do të ndryshojnë edhe për neve. Unë po falenderoj juve, po i falenderoj këta burra që janë këtu me neve, edhe televizionin Dasma, që më keni dhënë këtë mundësit jam mesin tuaj. Unë uroj festën e 28 nëntorit të gjithë shqiptarve, ku do dhe ka do që janë, e ka dhënë Zoti që i kemi të shpërndarën tër botën, sidomos dy shtetet shqiptare, Republikën e Shqipërisë dhe të Kosovës, ku festohet lirish dita e flamurit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe për jush. Pra dhe një përshëndetje për shqiptarët e Medvegjes, Enkas, ku do që janë, ngur beten, në të trojë. Faleminderit, përshë shëndosh. Jalom radhen, kongës, rapsod, ka dhe musafir tjerë përveç rapsodve që kanë shprej dëshirë sa në të tjenë këtu në mesin e tyne, nuk pjavë ditë gjithë dhe emnat. Në të falenderojmë, Ilaz, sante për mikpritën të onë bujare. Falenderojmë edhe këta djemëtri, familjes të onë këtu që në mirë pritën, për këtë fest. Me ndëshofë shërunim e festat gjithë shqiptare këtë që janë. Falenderojmë. Falenderojmë nga onë juve, kam privilegjin që e kom ofru u dëntime dhe është e hapër kjo gjithë mund për kongëtar edhe për njerëz të menë që dijes gjithë mund është e hapër kjo kam e qenë edhe në tarmën. Ishala kur nuk shilit dera, falenderit shumë. Dhe të shumë emisionit juaj Dasma. Falenderit shumë, të rrit njera, për mikpritje dhe njere. Pra, ta shfrizojmë rastin edhe ta përshëndesmi, pra edhe ta falenderojmë për një sponsorim modest të një firme dati plast nga Gjilani, e cila gjindet në rrugën qarkore, është një mjeshtër i rral, i dyrve dhe i dritareve të plastikës. E falenderojmë lejt, dhe më në mënyra i bën dyrë të dritarës shumë me vlerë të madhe. Falenderit shumë dhe njerë datit plast. Shqipnia, a kong e vale, o bljotare, a kong e vale, o bljotare. Bashkë me
tenon, dun gazeta on peron, se na vrani djal kruton, se na vrani djal krutoni, e u sadiku jam do lakoni. Makina, si kur era dhe vetima, dhe ty në veti na i ka vu, gjalla deka tje me shkue, ah monet janë shok dhe me uqume. Makina fluturante, kish makine shipe manet, nër shoferat gjith bajpare, aeroplionat per ajri, ju kan tur makines ti, oran me qoshe manku, breshe pjuma pas kan shu, breshe pjuma që tan viku, e vaq ma shpet jashke zadiku. Se kem treqi koj shi Ohran me qoshe malku Shpreshem t'juma pas kan shu Shpotën t'jatma kan t'jagu Se le gjaku me sunu Se don vart mo me liftu Ni minut për pamaru Për shëndit shuk një fjezon Bini vlazen se shkom gjon Bini vlazen ku kan mikut Aktoj përshoj zë vësa t'i mund. Edhe juja. O janë të muë shokët e rinis, në kruj kanë quelë a i minezis, Me i gushtu e rëp të shpis Kom në avshu Abdullah Khan Are shuk fërë në nëj fjan Se nuk jam bëm një patjan Kom sa pratje më rinin A mas e kom të një shqipnine Se folje shketa nona, gru për nore, gru marsis, me sa pika ljot në sy, o sa vdik sa diku i ri, kur të shtu ka vdiku i mirë, për këpate ma mërzi, a për nonën që dha gji, a për bakë që lepti shni, a për gru e që zna thmi, që dha jetën për diri, Ti t'koj t'orja Për her kjo shqipni jove
Gani Hoxha, Ragib i Tyqi, ka një urim për fest flamurit. Që e basingon? Urime, festa e flamurit, dita 28 nëntorit. Falënderit. Të gjithë shqiptarëve ka janë. Falënderit shumë. Ragib? Unë e kisha mestu edhe aty në Ljugin që janë, edhe në Medvezhin për shqipin bëjan. Edhe aty në Qamrije. Isha në Qamrije, në krejtë trojë shqiptarë, vitin e arshme i festuim pashme. Falënderit shumë, kongë shqiptarë. Oh,
Lazer Kreziu nga Mleçani, Zymer Kreziu, Abibi, Lavdir Kreziu. Lavdir Kreziu. Një urim për festën e 28 nëntorit. Feste madhe, feste për sëritur, dijet shpallja flamurit, dijet mvetsia, shpallja Shqipërisë shtetë, dijet ditlindja dhe mjashare, dijet dalja në skeni ushtrisë lindëtare, lupna për këtë ditë. Përrimet gjithë, Shqipërisë shumë. Thank you.
tika ke zimjo, po vishte kjo dite. Noi famiglie, gli altri minie. Thank you.
që majli, jenë të rodë zotë Hasan Prishtina. Po shkoj me grupin vllaznit nga Godonci, Azemi me dy vllaznit. Një përshëndetje dhe prezentoj vllaznit tu. Vllavi Ibrahimi edhe Nuhia. Ne jemi tre vllazë që këndojmë si disa kohë. I përshëndesim të gjithë musafirët që gjenden për ditën e flamurit. Edhe shikust. Edhe shikust të gjithë këto që janë, edhe Zoti i dhaur përqet edhe i lazit që ne ka bëtë mëjshme, ne ka përshuhetën. Ne dhe të këndojmë një kongë për flamurin. Pandir shumë. Mendir qofsh. Një urim shkon për një sponsor të unin, Dati Plast, i cili ka shprej dëshiren që tjetë një simbol, një sponsor simbolik. Dati Plast është në rrugën qarkore të Gjilanit dhe prodhen kvalitetet e mira dyrë dhe dritare të plastikës që shdo koftë. Unë i kumbote aj dhe me qitë pushk për jashta nuk njëhet. Mrana. Ah,
Rallën e kanë tash dy rapsod. Ganesha Sivari dhe Marim Hoxha. Kadrija. Marim Kadrija, nese, falënderit. Njurim për shikusit tonë. Atëherë, i falemderit televizionit Dasma, që na ka të buh, edhe ne ka zgju pak nostalgjin si kur në vitet kure kemi festu t'inza, e tash përfestojmë Shoqinë Liri. I urojt gjithë kombin shqiptar, ku do që janë, në Kosovë, në Shqipëri, në trevat, jashtë kufive etnik që na kanë bindë, dhe vazh zoti që festat e ashme t'i bojmë bashkë. Falemderit, shumë falemderit, shumë falemderit. Thank you.
dorje oj zemlje žalovani. Kem dy rapsa, Dragi Bytyqin dhe Ramadan Brahe. Ramadan, një dy fjalë për shikues ton një urim. Të gjithë festën shqiptare, kur gjinë një orë, 28, 90 orën. Faleminderit shumë. E flamurit. Thank you.
qeshe rake një pushke në vësushke një pita të qafe se të vëgjesh dhe falenderojmë sponsorin ton simbolik, Dati Plast nga Gjilani. Pra, për fund të këti emisioni, po e përfundojmë me duke ju uruar gjithve edhe njerë festat e gjitha datave të nëntorit ton historik. Prandaj, me gjithra pësodet, 2-3 fjartë një kongës shumë vjetër simbolike që kënojshmë dohere,
Mos tëmë tash të nëzisht vetëm na, po gjithë shqiptarët e kanë këmu ilegalisht të nëzisht, njëra ndryshme dhe kanë festu. O, këse moj qike, mori qik marsie, o, se po që nëj qik, o, për bukurie, o, se po që nëj qik, o, për bukurie. O, këse moj qike, moj së kole shmali, o, se partia qik, o, drejten të fali, o, se partia qik, partin tone, ne respektojme, a bashkin vurat, e